Drejtuesi i një automjeti është ndaluar në portin e Durrësit, pasi janë sekuestruar 8 armë zjarri, pistoleta, krer me municion luftarak, aksesor armësh të cilat dyshohet se kishin destinacion final Anklin. Drejtoria Vendore Policisë së Qarkut të Durrësit bëri me dije këtë të marrë se finalizoi operacionin e koduar kamuflimi. Operacioni mësohet se është organizuar nga Policia Kufitare Portit të Durrësit, strukturat hetimore dhe Policia e Shtetit. Si rezultati kontrolit të imtësishëm, duke përdorur dhe teknika bashkëshohore për gjetjen e armëve dhe municionit, u bë e mundur që brenda një tavoline të gjendeshin 8 armë zjarri, pistoleta, krer me municione luftarake dhe aksesor të ndryshëm armësh, të cilat u sekuestrua në cilësinë e profes materiale, së bashku me 2 aparate celular dhe një shumë parash, tha policia vendore në një njoftim për shtyp. Drejtuesi i furgonit që transportonte mallrat shtetasi me inicialet JK, 35 vjeç, banues në Tiranë, është arrestuar në flagrancë për veprat penale, trafiki armëve dhe i municionit. Strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë në Durrës në bashkëpunim me SPAK po vijojnë punën për të zbardhur këtë ngjarje.